Në vijim të fushatës gjithë zanati, Ministri Arsimit Ogerta Manastirliu është ndalur në Burrel. Në mjediset e reja të shkollës 28 nëntori, me nxënës të klasave të nënta dhe viteve të para gjimnaz të shkollave të matit. Ajo u shpreh se arsimi profesional është një mundësi e mirë për një punë të sigurt dhe të mirë paguar. Vendosja nga ana juaj për të patur një zanat, jo vetëm që ju krijon mundësinë të përfitimit zanatit dhe të dalurit herët në tregun e punës, por nuk ju pengon të shkoni dhe drejt arsimit të lartë. Sipas Manastirliut janë 400 zënës që kanë zgjedhur këtë orientim. Vetëm në 2 muajt e fundit të vitit 2023, ne kemi arritur që të transferojmë në arsimin profesional mbi 400 zonës. Dhe sot, në tregun e punës, ka zanate të cilat jo vetëm kërkohen, por edhe stimulohen nga vetë biznes. Si në Shqipëri, ashtu edhe në vendet e bashkimit evropian, tashmë është ngritur alarmi për mungesën e profesionistëve. Qoftë në degët tradicionale, apo edhe në ato që janë zhvilluar me internetin dhe inteligjencën artificiale. Shpejt, pikërisht për arsye.